lidhur me temën në cilën ne trajtojmë dhe patjetër qëndrimin. Nuk ka asnjë dyshim që ne mbështesim patjetër këtë marrëveshje dhe vota ime dhe besoj edhe kolegëve të tjerë është në mbështetje të kësaj marrëveshje ndërkombëtare të Republikës së Kipris dhe aderimin sigurisht. Çfarë do doja të shfrytëzoja këto minuta është për disa çështje të cilat kanë lidhje jo vetëm me këtë temë, por me të gjitha temat, sepse janë çështje të një rëndësie të jashtëzakonshme. Shqipëria, edhe pse ne këtu zhvillojmë jetën e aktivitetit normal, Shqipëria në mënyrë të përsëritur është ndodhur dhe po vazhdon të ndodhet në një agresion, në një sulme kibernetike të përsëritura nga një fuqi armiqësore sot si Irani e kombinuar mbase edhe me mbështetje ruse. Kjo nuk është një histori shaka, kjo nuk është një histori memesh, kjo është fakt dhe provë se Shqipëria është në një agresion. Më çuditi në fakt, përshëndetja pak e ndrojtur e kolegut Kolçaku pak më parë, kur tha se disa nga opozita i falenderojmë që na kanë mbështetur. Asnjë dyshim nuk duhet keni, në asnjë lloj rasti nuk duhet keni asnjë dyshim. Kur Shqipëria është në agresion, nga fuqi armike të huaja, unë vi nga një zonë në origjinë që ka ca kode fisnike malësore, kur thonë, kur bie hasmi i madh, gjaqet e vogla mbyllen. Kështu që asnjë dyshim nuk duhet keni. Në unë nuk bëj pjesë, nuk da bazoja kur, dhe besoj unë asnjë deputet i kësaj opozite suksesin politik nëse qeveria goditet nga hakera irakian. Në rast se kjo qeveri, vendi Shqipëria sulmohet nga jashtë, në këtë parlament ne nuk jemi vetëm deputet të një krah apo një tjetër. Ne jemi deputet Shqipërisë dhe mbështetja solidariteti duhet të jetë në mënyrë absolute dhe për forcat armatosura dhe për veprimet politike si që ndërprerja marrëdhënie diplomatike me Republikën Islamike të Iranit dhe për masat të tjera diplomatike dhe angazhim diplomatik që do t'ju duhet të kryeni, asnjë dyshim mos keni, ne jemi aktiv dhe në mbështetje. Në këtë pikpamje mendoj që organizmat e sigurisë kombëtare si Këshilli i Sigurisë Kombëtare duhet të jetë një organizëm aktiv dhe të mbledhur. Shqetësimi i dytë un kam që sigurisht Shqipëria është në një agresion dhe siç e tha sigurisht po e citoi kolegun Kolçaku, ka ndodhur dhe një ngjarje dhe Evropa e tërë është në agresion dhe rajoni gjithashtu. Dje presidenti i Rusisë ka thirrur mobilizim të pjesëshëm. Ai është një kërcënim i qartë për luftë ndaj Evropës. Kam patur bindjen dhe kam bindjen se synimet e Putinit janë të hapin një front të dytë konflikti në Evropë dhe ai mund të jetë në Ballkan, dhe përpjekje të intensive ka. Kosova gjithashtu është pjesë, u bë pjesë e sulmeve iraniane. Kosova gjithashtu është në një agresion të dyfisht, dhe nga këto fuqi anti-NATO, Iran, Rusi e tjerë, por sigurisht ka përballë edhe Serbinë. Unë e përshëndes, dhe zonja kryetare më lejoni edhe publikisht ju përshëndes, për intensifikimin e marrëdhënieve të këtij parlamenti me parlamentin e Kosovës, dhe në nivel komisionës, dhe në nivele bilaterale, e nxis akoma dhe më shumë këtë aktivitet. Përshëndes gjithashtu edhe vizitën, mendoj suksesshme, që kryetari i kuvendit të Kosovës, zoti Glauk Konjufsa, kreu në Tiranë disa ditë më parë. Por nga kjo vizitë, dua të më të rogjë vëmendje dhe dua t'ju sjell në vëmendje, pa dashur të bëj asnjë replikë politike, dhe e kam drejt për drejt mbase për shkak të pak një lloj njohurie në marrëdhënien ndërkombëtare dhe me kryetarin tuaj të grupit zotin Balla. Glauk Konjufsa ju kërkoi përpjekje për të paktën të krijuar një kornizë të përbashkët të sjelljes midis Republikës së Kipërisë dhe asaj të Kosovës në raport me Serbinë. Kosova është në një sfidë dyfishe me Serbinë. Ju e dini që ka një fushat agresive të Serbisë për të realizuar çnjohjet e vendeve që e kanë njohur deri më sot Kosovën. 18 vende duke se do të jenë target i diplomacisë serbe për të tërhequr njohjet e kashi Kosovës. Sigurisht dhe alatët tam partnerët e Kosovës po përpiqen në krah të kundërt, por Kosova është në këtë përplasje të madhe. Kështu që në këtë pikpamje unë mbështes kërkesën e kryetarit kuvendit të Kosovës Konjufsa në Tiranë për përpjekje të paktën të krijojmë një kornizë të reagimit përbashkët
Shqipëri-Kosovë, por pikërisht mbase edhe midis nesh, sepse një ndër temat më të mëdha që na kanë ndarë në politikën e jashtme ka qenë qëndrimi ndaj Serbisë dhe Open Ballkanit. Akuza pafund nga të dyja krahat kemi marrë. Por juva ju kujtohet në rast se kemi patur të paktën një moment qetësie, në fund fundit të ulemi në kuvend të diskutojmë për këto tema. Dhe ju t'jepni argumenta dhe ne t'japim argumenta dhe mbase e gjejmë, përpjekemi të gjejmë një kornizë reagimit përbashkët. Mund të gjejmë arsye brenda. Sepse unë mendoj në sfidën që ka Kosova, dhe nuk e ka të lehtë, ka një malore shumë të madhe, të pak të ne, Shqipëria, nuk duhet të rëndojmë këmbët, duke u ndarë e duke u sulmuar, dhe duke mos gjetur të pak të një formulë të arsyeshme të përbashkët për të ndihmuar Kosovën dhe interesin tonë kombëtar. Dhe sigurisht mendoj që në kohra krizash të tilla kaq të mëdha, betejë jonë politike do zhvillohet sepse jeta zhvillohet. Por në situatet e tilla krizash të mëdha ndërkombëtare, më shumë se gjithçka, na duhet unitet në sqasjet politike, strategjike, politikë në jashtme. Në kohë krizash të mëdha, në prag lufte, Shqipëria nuk e ka luksin të qasit me qasje të ndryshme dhe aq më keq antagonisme në politikat e jashtme, në trajtimin e ndryshëm të aktorëve miqësor ose armiqësor ndërkombëtar. Prandaj është koha që realisht do të ballohet të përgjigjemi kësaj kërkese që na vjen nga Kosova. Por mendoj që është dhe një kërkesë e arsyeshme këtu brenda, ne sigurisht do luftojmë, dorëzojmë njëri tjetrin se jemi kundërshtar politik. Por në çështjet e interesit kombëtar, në unifikimin e një strategjie të politikave të jashtme të vendit, në ato marrëdhënie që janë të pa ndryshueshme pavarësisht cila pal këtu ka shumicën apo pakicën, ne jemi të dënuar të gjejmë formula dhe një kornizë të përbashkët reagimi. Unë besoj se në rast se e gjejmë dhe ka mundësi të gjejmë vendin ton, interesin ton kombëtar do të bëjmë vetëm shërbim. Ju faleminderit.